tjetër aksident tragjik pranë rreth rrotullimit të kolonjës në Lushnjë. Një 42 vjeçar humbi jetën këtë të njëjtë. Shpëtim Bajaziti nga fshati Ardenic ishte duke drejtuar motocikletën kur humbi kontrollin dhe u rrëzua në kanal. Ai u transportua me urgjencë për në spitalin e Lushnjës, por nuk mundi të mbijetoj plagëve për pasoi humbi jetën. Dyshohet se shkak për aksidentin u bë pakujdesia e 42 vjeçarit në drejtimin e motorcikletës. Rreth rrotullimit kolonjës është një nga njollat e zeza në hartën e aksidenteve ku kanë humbur jetën disa persona. Ndërkohë, pak orë më vonë një tjetër aksident u regjistrua në fshatin Babic të Madhe në Vlorë. Një automjet doli nga rruga dhe u përplas me murin rrethues të një banese. Nga përplasja mbeti plagosur një 69 vjeçare, e cila po udhëtonte në automjet së bashku me bashkëshortin. Dyshohet se drejtuesi i mjetit ishte në gjendje të dehur.